Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ, do t'jeni në shoqërinë time të kolegut Edicioni Karuca. Jemi në studio me Senada Jaho, ndër të tjera në këtë edicion do të ndiqni. Sekuestrohen disa lokale dhe apartamente prona të vëllezërve Habilaj në Vlorë në kuadër të procedimit penal të tyre lidhur me veprimtarinë kriminale për cilën akuzohen. Po punohet për identifikimin e të gjitha pronave të tyre. IKMT po zhvillon në Himar aksionin e shembjes së banesave për t'i hapur rrugë projektit të qendrës së qytetit, aksion që nisi me përplasje mes banorëve dhe policisë. Në protestë u vunë re dhe flamuj grek. Ende mbeten mister arsyet e dorëheqjes së kreut të shërbimit informativ shtetëror shqiptar. News24 ka mësuar se Visha Jazilika ka aplikuar për një detyrë të rëndësishme në NATO, por nuk e ka fituar, fakt që mban të gjalla dyshimet për arsyet e vërteta të dorëheqjes së tij. Shqipëria humbet 7 vende në raportin e Bankës Botërore Doing Business 2018, duke u renditur e 65-ta mes 190 ekonomive në botë. Rënja më e madhe në klasifikim lidhet me energjinë, lehtë e ndërtimit dhe regjistrimin e pronave, ndërkohë vlerësohemi pozitivisht për mbrojtjen e investitorëve dhe reduktimin e barierave tregtare. Serbia nuk duhet të prek tërsinë e Kosovës. Ky është mesazhi që zyrtari i lartë i departamentit të shtetit Hojt Branji ka dërguar në Beograd. Sipas presidentit serb Aleksandar Vučić, pasojat dihen ndaj Serbia nuk ka rrugë tjetër. Të paktën 200 persona kanë humbur jetën si pasojë e shëmbjes së një tuneli ku kryeshin testimet bërcamore në Korenë e Veriut. Ngjarja raportohet nga mediat japoneze, por ende nuk është konfirmuar nga televizioni shtetëror i Koresë së Veriut. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani gjërësisht. Sekuestrohen disa lokale dhe apartamente pronat vëllezërve Habilaj në Vlorë në kuadër të procedimit penal të tyre lidhur me veprimtarinë kriminale për cilën akuzohen. Po punohet për identifikimin e të gjitha pronave të tyre. Të tjera asete dhe pasurinë të vëllezërve Habilaj janë sekuestruar nga Drejtoria e Pastrimit të Parave dhe Prokuroria e Vlorës, pas dyshimeve se janë përfituar nga veprimtaritë kriminale të tyre. Në një aksion të përbashkët, u sekuestruan disa lokale dhe apartamente banimi me sipërfaqe të ndryshme në qytetin Bregdetar, të cilat janë në pronësi të vëllezërve Habilaj, të akuzuar si pjesë e një bande të trafikimit të drogës dhe armëve nga Shqipëria në Itali. Pasuritë e sekuestruara janë 2 lokale në pronësi të Florian Habilaj, njëri me sipërfaqe 157 metra katror në lagje 28 nëntori, ndërsa tjetri me sipërfaqe 136 metra katror në lagje 29 nëntori të qytetit të Vlorës. Një apartament banimi dhe disa lokale me sipërfaqe 156 metra katror, po në pronësi të Artan Habilaj. Gjithashtu në sekuestro janë vënë edhe 2 apartamente të familjarëve të vëllezërve Habilaj, njëri me sipërfaqe 69 metra katror në lagjen Ujftot, në pronësi të shtetasit me iniciale KH, si dhe apartamenti në pronësi të shtetasit me iniciale FM, me një sipërfaqe 104.5 metra katror, po në Vlorë. Të tjera pasuri në pronësi të Habilajve, që kanë buruar nga aktiviteti kriminal pritet të sekuestrohen, pasi policia ka referuar materialet për sekuestrimin edhe të një karburanti, një lokali, një fabrike vaj si dhe për firmën e shitjes së frutave e perimeve Itali-Shqipëri që disponojnë vëllezërit Habilaj. Prokuroria e Katanias ka dhënë detaje në lidhje me operacionin e zhvilluar në Shqipëri për kapjen e bashkëpunëtorëve të Mojsia Habilajt. Në një dokument të siguruar nga News24, Prokuroria e Katanias thotë se biznesi i grupit Habilajve ka kapur shifrën e 20 milion eurove dhe se Nezar Seiti ishte përgjegjësi për transportimin e drogës nga Shqipëria në Itali. Financierët e komandës së Katanias kanë qenë gjatë ditëve të fundit me mision në Tiranë në lidhje me hetimin e njohur në Itali, si Rosa de Eventi, fal të cilit u vunë në pranga me një urdhër të gjykatës së Katanias 11 të dyshuar si antar të organizatës kriminale italo-shqiptare që merrej me trafik ndërkombëtar droge dhe trafik armësh. Policia e Katanias i ka dorëzuar aktet e procedimit penal prokurorisë së përgjithshme shqiptare dhe ka marrë pjesë në fazat e arrestimit të një prej 4 të dyshuarve me shtetësi shqiptare, jo të gjurmuar në territorin italian. Bëhet fjalë për Nezar Seitin në rolin e tij si referenti logjistikës dhe përgjegjës për zbarkimin në Itali të drogës së grupit të Mojsia Habilajt, organizatori kryesor i trafikut dhe bashkëpunëtorët e tij, Maridian Sulaj dhe Fatmir Minaj, këta të fundit arrestuar më 14 tetor. Lidhur me Nezar Seitin dhe të arrestuarit e tjerë shqiptar, është konstatuar nga hetimet e policisë shqiptare edhe një ngarkesë tjetër marijuane prej rreth 4.000 kilogramësh që vinte nga Shqipëria në Itali.
Në dokumentin e gjykatës së Katanjas, rezulton se organizata italo-shqiptare gjatë viteve të fundit kishte arritur të transportonte në Itali nga Bregdeti shqiptar më shumë se 3500 kg marijuan, që në shumë raste është sekuestruar. Armët dhe municionet që dispononte ky grup kriminal janë konfirmuar me sekuestrimin e kalashnikovëve dhe qindra municioneve. Grupi kriminal kishte marrë kontrollin e importit nga Shqipëria të sasive të mëdha të drogës të llojit marijuan, e cila më pas përdorej për të furnizuar tregjet e shpërndarjes në Katania dhe në provincat e Ragusës, Sirakuzës, një biznes me vlerë më shumë se 20 milion euro. Ende mbeten misteri arsyet e dorëheqjes së kreut të shërbimit informativ shtetëror shqiptar Visha Jazilika, dorëheqje që u pranua menjëherë nga kryeministri dhe presidenti. Sipas disa burimeve, Visha Jazilika ka aplikuar për një detyrë të rëndësishme në NATO, por nuk e ka fituar, fakt që mban të gjalla dyshimet për arsyet e vërteta të dorëheqjes së tij. Ende mbeten mister arsyet e dorëheqjes së kreut të shërbimit informativ shtetëror shqiptar. Vendimi dorëheqjes që erdhi pak ditë pas publikimit të përgjimeve të dosjes Sabilaj u mësua dje në mesditë, kur kryeministri Edi Rama ju drejtua godinës së presidencës. Rama informoi presidentin me kërkesën për dorëheqje dhe kërkoi lirimin e Visho Ajasit nga detyra. Po dje Rama propozoi zëvendësues Helidon Bendon, zëvendës drejtori aktual i Shish. Nuk ka deri më tani asnjë vendim të presidentit Meta për emrin e ri të propozuar nga Rama. Gazetari News24 Artan Hoxha ka mësuar se Visho Jazilika ka aplikuar për një detyrë të lartë në NATO, por nga burime të besueshme, mësohet se detyra për të cilën aplikoi Visho Jazi në NATO, në fakt është fituar nga një zyrtar italian, fakt që nuk i shuan dyshimet për arsyet e vërteta të dorëheqjes. Unë di që ai ka një 6 muaj dhe ka aplikuar për një pozicion pune në një institucion shumë të rëndësishëm ndërkombëtar, për këshilltar pranë shefit të NATO-s, dhe nuk është pak, është një i shef shërbimi. Nëse kjo kërkesë ati është miratuar dhe i shkon nga shef shërbimi i Shqipërisë, shkon këshilltar atij, ai ka një pozicion shumë më të fuqishëm se s'ka patur Shqipëri. IKMT nisi një marrë aksionin e shëmbjes së banesave për t'i hapur rrugë projektit të qendrës së qytetit, aksion që nisi me përplasje mes banorëve dhe policisë. Në protestë u vënë re dhe flamuj grek. Protestuesit u mbështetën nga Vangel Dule, i cili akuzoi kryeministrin Rama se po shpërnguli mariotët nga vendi i tyre. Përplasje mes banorëve dhe forcave të policisë, kështu ka nisur mëngjesin e së martës aksion Inspektoratit Kombëtar të Territorit për shembjen e 24 banesave në Himar, për realizimin e rikualifikimit urban të shëtitores së qytetit. Në orëve të para të mëngjesit në qytetin e Himarës ka nisur aksioni për shembjen e 24 objekteve nga ana e IKMT-s. Për sa i përket situatës, ajo ka qenë tensionuar në orët e para të mëngjesit, por është normalizuar gjatë orëve të drekës. Aksioni paralajmëruar që më herët është pritur me kundërshtime nga banorët, të cilët me flamuj grek dhe amerikan në duar e cilësuan projektin si genocid, pasi siç pretendojnë nuk parashikohet dëm shpërblim sipas ligjit. Ndërsa një problem tjetër ka qenë edhe mungesa e certifikatave të pronësisë për disa nga banesat e vjetra. Shqiptare që është antipopullore, është kundra Himarës. Ne duam shtëpitë e vjetra, duam Himarën e vjetër. Ne duam Himarën e vjetër, që ne i prisni Himarën e vjetër. Prisni dhe ato shtëpitë e kryetarët që i kanë bërë me tarata. Ate për bëni fshat muze në vuno, që ja bëni fshat një muze, duke na prisur neve prona tona. Një banor u shoqërua në polici pasi tentoi të shkaktoj zjarrvënie në një autobot me gaz, i cili ndodhi në ambientin që u prek nga shembja. Është toka jon more, është prona jon more. Bravo! Bravo shef, bravo! Kryetari PBD-s Vangel Dule ju qëndroi pranë banorëve dhe deklaroi se po cënohen të drejtat e minoritetit pas një dokument me fuqi ligjore. Sipas tij, kryeministri Rama po sillet si një pushtues i Himarës. Në mënyrë krejt të papritur, në një kohë që vazhdojnë negociata të paktën në 3 nivele, disa të bëra publike dhe disa jo publike. Zoti Rama vendosi që me komunitetin e Himarës dhe me himariotët të sillet jo si kreu i një qeverie demokratike, por si kreu i një autoriteti pushtues. Në të gdhir, duke pushtuar Himarën me forcat nga çdo këndvështrim të pajustifikueshme për masivitetin e tyre. Këtu, ditën e sotme, kemi të bëjmë me anën më të shëmtuar që mund të demonstroj një shtet ndaj
qytetarëve të vetë. Planet Rama për Himarën nuk duhet të kalojnë në asnjë rast. 163 forca policore kanë qëndruar në gatishmëri për funksionimin dhe garantimin e ruajtjes së rendit dhe qetësisë publike, mes tyre 10 grupe të FNSH-s. Plani për shembjen e banesave ka shkaktuar reagim të përsëritur të Athinës zyrtare. Në deklaratat e zyrtarëve të lartë grek, flitet për shkelje të drejtave të minoritetit nga udhëheqja e Tiranës, sjellje që sipas tyre pengojnë Shqipërinë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Mosfillimi i punës për reformën zgjedhore ishte një ndër shqetësimet kryesore që Lulzim Basha ngriti në takimin me kreun e delegacionit të vëzhguesve të OSBE-Odirit Peter Taylor. Për kreun demokrat, vonesat nga ana e qeverisë mund të cënojnë procesin për hartimin e një reforme tërësore. Në njoftimin e zyrës së shtypit të PD-s, thuhet se Lulzim Basha bëri me dije se votimi dhe numërimi elektronik është kushti parsor i opozitës, duke shtuar se Partia Demokratike kërkon një reformë që fuqizon të drejtën e qytetarëve për të vendosur si dhe kufizon pushtetin e kryetarëve të partive. Për Lulzim Basha, raporti i misionit të OSBE-Odir ka dokumentuar shqetësimet e ngritura nga opozita për shitblerjen e votës me paratë e krimit dhe të drogës, shqetësimin që sipas Bashës u faktua edhe në përgjimet antimafias italiane. Të njëjtin shqetësim me kreun e vëzhguesve të OSBE-Odir, Peter Taylor, ndau edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Përsa i përket sistemit zgjedhor, kryetaria e LSI-s është shprehur se duhet të nisemi nga rekomandimet e Odir për të zgjidhur problemet e sistemit aktual, si dhe marrjen e shembujve më të mirë nga vendet e tjera, ku garantohet liria e barazia e votës së qytetarëve. Ndërkohë, ne do të lidhemi si gjithmonë me kolegët tanë të Zërit Amerikës në Shqip. Do të lidhem tani me Ardita Dunellarin. Përshëndetje, Ardita. Përshëndetje, Edvin, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Prokurori special Robert Mueller ka ngritur akt pa ditë para në kuadër të hetimeve nëse ka pasur apo jo marrëveshje të fshehta me zyrtarëve të fushatës Trump dhe Rusisë për të ndikuar te zgjedhjet amerikane. Si po reagon administrata Trump ndaj këtyre akt pa dive? Edvin, Shtëpia e Bardhë dhe vetë presidenti po reagojnë duke u hedhur në kundërsulm dhe duke u distancuar nga personazhet që po ballafaqohen në këto kohë me ndjekje penale, për shembull për Paul Manafortin, që ka qenë menaxher i fushatës Trump për një farë kohe. Si presidenti ashtu dhe zëdhënësja e Shtëpisë Bardhë theksuan se veprimet e paligjshme për të cilat ai akuzohet janë kryer para se Paul Manaforti të fillonte punë për fushatën Trump. Ndërkaq për George Papadopoulos, të cilin vetë presidenti e pat prezantuar si një këshilltar të tij gjatë fushatës për energjetikën dhe naftën dhe si djalë të shkëlqyer, tani presidenti thotë se ishte një figurë pa peshë në fushatë, ndërsa ndihmësja e tij, zëdhënësja e tij, tha se ai punonte si vullnetar dhe nuk kishte funksione drejtuese, pra Shtëpia e Bardhë po e distancon veten nga këtë individ dhe nga aktet penale për të cilat ata akuzohen. Për më tepër, Shtëpia e Bardhë ka theksuar disa herë se akuzat nuk flasin për ndonjë akord të fshehtë me rusët nga punonjës fushatës Trump. Presidenti po përpiqet ta zhvendos vëmendjen duke postuar disa herë gjatë këtyre ditëve në Twitter pyetjen përse procesi nuk po heton demokratët që kanë paguar miliona dollar për gjetur informata komprometuese për Donald Trumpin, të cilat vetë presidenti i cilëson si fabrikime kundër tij. Edvin, një emër që po lakohet këto ditë dhe që është i njohur edhe për Shqipërinë dhe shqiptarët është Toni Podesta, i cili në të kaluarën ka punuar edhe si konsulent për Partinë Demokratike në Shqipëri. Emri i tij tani ka dalë në kuadër të punës që ai ka bërë si lobist dhe firma e tij lobiste për Manafortin. Toni Podesta sapo ka njoftuar se po shkëputet nga firma e tij lobiste, po mundohet të largohet nga ky proces hetimor. Tani presidenti Trump po ngre pyetjen përse prokurori special Mueller nuk po heton Toni Podestën dhe nuk po heton vëllain e tij, John Podesta, i cili ka punuar direkt për fushatën Clinton. Pra, ai po përpiqet të ngrej hipoteza për aktet paligjshme nga demokratët. Donald Trump i ngriti edhe hipotezën se këto hetime mund të jenë një formë sabotazhi kundër reformave që do të realizojë administrata e tij. Ky proces duhet thënë është një kokçarje e madhe për administratën. Hetimi i Manafortit pritet të kompromentojë edhe figura të tjera këtu në Washington, por mbetet për të parë se sa të afërm do të jenë këta individ me Donald Trumpin dhe sa të rrezikshëm mund të jenë në të ardhmen për presidencën. Edvin?
Çfarë presim në të ardhmen e afërt në kuadër të procesit hetimor, ka emra të tjerë të njohur që mund të jenë zyrtarisht në akuzës së shpejti? Nuk diskutohet që do të ketë akpadi të tjera dhe sipas disa burimeve që njihen nga afër me këto hetime, akpadit mund ngrihen mjaft shpejt, hetimet duket se kanë filluar me intensitet. Prokurori special Müller tashmë ka arritur deri tani të ketë një fajtor të deklaruar në këtë proces, George Papadopoulos, i cili ka punuar për fushatën Trump dhe ka tentuar të mundsoj takime me zyrtarëve të fushatës dhe disa kontakteve që ai kishte në Rusi. Ai ka pranuar fajsinë dhe ky fakt mund të jetë një pikë kthese për procesin hetimor pasi Papadopoulos rrezikon të dënohet deri me 5 vjet burgim dhe $250,000 gjob, por atij mund të jepet një dënim shumë më i lehtë nëse bashkëpunon, nëse ofron emra dhe hollësi për të dyshuar të tjerë në këtë proces. Ndërkohë Manaforti po gjykohet tani në opinionin publik, siç del nga Akpadia. Ai ka fituar miliona dollar si konsulent për figura politike në Ukrainë, por përmes parajsave fiskale ai nuk ka paguar taksa për këto para dhe me këto fonde ai ka bërë një jetë tepër luksoze, për shembull, disa fakte thjeshta, mbi $800,000 faturë për të rregulluar kopshtin e shtëpisë në New York, mbi $1 milion për një sixhade nga lindja e mesme, pra shumë amarramëndse. Të gjitha këto e bëjnë Manafortin një figurë pak a shumë antipatike për votuesit që zgjodhen Donald Trumpin, për shumë amerikanë që jetojnë në zonat varfra me papunësi të lartë, dhe padyshim presidentit do t'i duhet të distancohet edhe më tepër prej tij. Mbetet të shohim se si do të reagojë tani Manaforti ndaj presidentit, ndaj njerëzve të afërt të fushatës, dhe sa do të arrijnë prokurorët t'i bëjnë atij presion që të komprometoj figura të tjera, dhe kjo do të diktojë edhe si do të evoluojnë më tej hetimet. Edvin? Ishim drejt për drejt me Ardita Dunellarin, faleminderit. Kryetari i Bashkisë Belçit Arif Tafani është kërcënuar me armë nga një 31 vjeçar i cili është ndaluar nga policia. I kontaktuar nga News24, Arif Tafani ka treguar momentin e kërcënimit. Sipas tij, kërcënuesi ka kërkuar €300,000 edhe një shesh ndërtimi tek Bashkia e Re, në të kundërt do ta paguante me kokën e tij. Kërcënohet me armë kryetari i Bashkisë Belsh Arif Tafani, i kontaktuar nga News24, kryebashkiaku Tafani ka treguar momentin e kërcënimit. Sipas tij, kërcënimi ka ardhur për shkak të detyrës. Ngjarja ka ndodhur të hënën në mesditë, pak pas orës 12, në vendin e quajtur Pekisht, te pusët e naftës. Sipas burimeve zyrtare, 31 vjeçari Rajan Tafani, banues në Belsh, i ka zënë prit në një kthes kryebashkiakut dhe i ka vënë pistoletën në ije. Më doli përpara dhe më kërcënoi me armë. Më vendosi pistoletën në bark dhe më tha t'i jepja €300,000 ose do më vriste. Kanosësi më kërkoi gjithashtu edhe një shesh ndërtimi tek Bashkia e Re. Ai më akuzon mua se i prisha lokalin Buzliqenit. Kanosësi më tha, do ta paguash me kokën tënde. Kërcënimi është për shkak të detyrës. Kanosësi Rajan Tafani është vëllai i ish kandidatit për kryetar bashkie Besion Tafani. Në lidhje me prishjen e objekteve Buzliqenit të Belshit, kryetari i Bashkisë Belsh Tafani ka thënë se për çdo gjë është zbatuar ligji. Shembjet në Belsh kanë ndodhur në kuadër të rihetëzimit të sheshit kryesor të Belshit. Kryebashkiaku Arif Tafani ka bërë denoncimin në polici dhe kjo e fundit e ka shoqëruar 31 vjeçarin Rajan Tafani. Në rrjetin kriminal të shpërndarësve të drogës është zbuluar se ishte i përfshirë edhe një punonjës policie i cili ka përfunduar në pranga. Polici Komisariatit të Durrësit Fatmir Meço, 33 vjeç, si dhe bashkëpunëtori i tij Fitim Selaçi, 19 vjeç, banues në Kruj, janë arrestuar ndërsa janë shpallur në kërkim 2 të rinj të tjerë. Pas një hetimi disa mujor, shërbimi për çështjet e brendshme arrestoi punonjësin e policisë, pasi rezultoi se ai bashkëpunonte me Fitim Selaçin dhe 2 persona të shpallur në kërkim për prodhimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Fatmir Meço, duke shfrytzuar pozicionin e tij, u garantonte pjesëtarëve të grupit lehtësi në mbajtjen dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Në disa raste dyshohet se polici ka transportuar dhe shpërndarë edhe vetë lëndë narkotike. Gjatë kontrollit në banesën e tij u sekuestrua një sasi kanabisi si dhe një presë për paketimin e lëndës narkotike, ndërsa në banesën e Fitim Selacit në fushë Kruj u sekuestruan 6.3 kg kanabis sativa.
Fati Mirald, metallarit 21 vjeçarit që disa muaj më parë vrau dy prindrit e tij, varet nga dy ekspertët psikiatrë të cilët shkuan sot në burgun 313 për të ekzaminuar gjendjen mendore të tij. Rezultatet e ekspertizës do t'i dërgohen prokurorisë dhe bazuar në to pritet edhe vendimi për të rinj. Me urdhër të prokurorisë për krime të rënda, dy ekspert psikiatër shkuan në burgun 313 për të ekzaminuar gjendjen mendore të Mirald metallarit. Ndonë se i riu nuk ka shfaqur shenjat e ndonjë çrregullimi të mundshëm mendor, prokurorët e kanë parë të udhës të marrin mendimin e specialistëve për 21 vjeçarin që ekzekutoi dy prindrit e tij verën e këtij viti. Burime nga prokuroria thanë se dy psikiatrit kanë zhvilluar dy takime me të dyshuarin në qelinë e këtij të fundit në paraburgimin Jordan Misja. Rezultatet e ekspertizës ende nuk janë dërguar prokurorisë, dokument nga i cili varet dhe fati i të riut. Për akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare në dëm të babait dhe nënës së tij, ai rrezikon dënimin me burg të përjetshëm, por nëse ekspertët e fushës arrin në konkluzionin se metallari vuan nga çrregullime mendore, ai mund t'i shpëtojë dënimit maksimal. 21 vjeçari metallari qelloi për vdekje baban e tij pas një zënke në oborrin e shtëpisë për një bordur betoni. Ai plagosi dhe nënën e cila ndroi jetë 3 javë më vonë në spital. Tragjedia mori përmasa edhe më të rënda sepse ndodhi 3 ditë para dasmës së vajzës së madhe të familjes kuksiane. Prokuroria e Tiranës kërkoi dënimin me 10 vite burg për Lule Makashin dhe 8 vite për vajzën e saj Adelën pas dyshimeve se mashtruan qytetarët me viza punësimi në Kanada. Në pretencën e prokurorisë thuhet se nënë e bi përfitonin shuma deri në 20.000 euro nga persona që kërkonin të shkonin në shtetin e largët. Lule dhe Adela Makashi u vu në pranga në Rinas teksa po ktheheshin nga Kanadaja. Shtimi i lejeve të ndërtimit apo pagesa e taksave nuk e ka ndihmuar Shqipërinë të përmirësohet në raportin ndërkombëtar të bërit biznes. Në raportin e fundit, Shqipëria ka zbritur 7 vende, duke u renditur në vendin e 65 nga pozicioni i 58 që mbante një vit më parë. Shqipëria ka humbur plot 7 pozicione në renditjen më të fundit të raportit Doing Business, duke u renditur në vendin e 65, ndërkohë që një vit më parë ishte në vendin e 58. Në total, Banka Botërore analizon 190 ekonomi të ndryshme të botës në bazë të lehtësisë së të bërit biznes. Në krahasim me vendet e tjera të rajonit, vendi ynë vazhdon të lër pas Bosnjë-Hercegovinën, por edhe Greqinë, ndërkohë që vendi që na ka kaluar ndjeshëm është Kosova, nga vendi i 60 një viti më parë në të 40 sot. Vendin e parë vijon ta mbajë Maqedonia, e renditur e 11 në botë, duke humbur vetëm një pozicion në krahasim me vjet. Sipas raportit të publikuar, energjia elektrike, pagesa e taksave dhe lejet e ndërtimit vazhdojnë të mos kenë një përmirësim në vendin tonë. Kështu nga 190 ekonomi, marrja e energjisë elektrike vazhdon të jetë sfidë për biznesin, duke e renditur Shqipërinë në vendin e 157. Një tjetër indikator është pagesa e taksave, ku Shqipëria renditet në vendin e 125. Edhe pse lejet e ndërtimit kanë pësuar një përmirësim kohët e fundit, Shqipëria nuk ka mundur të sigurojë një renditje më të mirë në këtë raport, duke zënë vendin e 106. Sipas raportit Doing Business, Shqipëria ka shënuar përmirësim në 2 aspekte: sigurimi i financimit, pra është përmirësuar aksesi në financim përmes disa nismave ligjore që lidhen me amendamentet në kodin civil, si dhe disa aspekte të falimentit. Dhe aspekti i dytë me përmirësim është pjesa e rregullimit të tregut të punës, ku Shqipëria ka amenduar ligjin për orarin e punës, që lejohet në një javë, si dhe faktin që burrat dhe gratë të trajtohen një lloj në rastet e shpërblimeve. Më mirë nga të gjithë procedurat e marra në vlerësim, është ajo e mbrojtjes së investitorëve në minorancë, ku jemi të 20-tët dhe më pas tregtia, pra ulja e barierave tregtare, ku Shqipëria renditet në vendin e 24. Opozita u largua nga mbledhja e konferencës së kryetarëve kur qeveria prezantoi buxhetin për vitin 2018. Demokratët akuzuan qeverinë për lidhje me krimin dhe mafian, ndërsa LSI u përgjigj duke treguar firmën e munguar të Edi Ramës në draft. PD dhe LSI nuk pritën të dëgjonin prezantimin e buxhetit 2018 nga Ministri i Financave Arben Ametaj, por braktisën konferencën e kryetarëve. Kohëve të fundit është vërtetuar katërcipërisht lidhja e kësaj maxorance me krimin organizuar dhe trafikun e drogës. Më vjen shumë keq për
Partinë Demokratike, nuk më vjen keq për Lëvizjen Socialiste për integrim që po i shkon pas Partisë Demokratike. Pavarësisht largimit të opozitës, Ministri i Financave Arben Ametaj bëri prezantimin e buxhetit 2018. Vitin e ardhshëm, kantierët e ndërtimit pritet të zhvendosen në disa rrugë të vendit. Sektorët kryesorë që do të mbështeten nga buxheti 2018-s është infrastruktura. Për vitin 2018 është parashikuar hapja e projekteve të reja. Më pas në një konferencë për shtyp, kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili dha më shumë hollësire këtij qëndrimi. Ai tha se është kryeministri që ka bojkotuar projekt buxhetin 2018 dhe jo opozita. Ky është bojkotues i madh. Ne nuk jemi këtu që të akomodojnë pa përgjegjësinë, po e neverin që ka kryeministri për popullin e tij. Buxheti i vitit 2018 dhe paketa shoqëruese fiskale u prezantuan në konferencën e kryetarëve, duke i hapur rrugën kështu diskutimeve në komisionet parlamentare, e më pas miratimit në seancën plenare. Ndryshe nga konferenca e kryetarëve, PD dhe LSI u nda në qëndrime në komisionin e ligjeve, fakt që nuk u la pa u ironizuar nga deputeti Tom Doshi, duke ju drejtuar deputetëve të LSI-s. Ata ikën, ju pse u ndat nga shokët? Kryeministri Edi Rama ka reaguar për braktisjen që opozita i bëri konferencës së kryetarëve ku qeveria prezantoi projekt buxhetin e vitit 2018. Do donim debat me përgjegjësi për projekt buxhetin 2018, po kemi vetëm ftesën e vjetër për sherr politik. Politika jonë është puna, jo sherri, shkruan Rama në rrjetin social Facebook. Opozita braktisi të gjitha komisionet parlamentare pasi për të nuk mund të ketë një jetë normale parlamentare, pa i dhënë përgjigje më parë rastit Tahiri. Sa kaq që kreu i Partisë Demokratike Basha shkruajti në Facebook se politika e Edi Ramës është krimi dhe droga. Betejë jonë për dekriminalizimin e shtetit, për vënien para drejtësisë të Sajmir Tahirit, si mbështetësi dhe përfituesi i trafikut të drogës, është sot betejë më jetike për shqiptarët, komenton Basha. Koncesioni për ndërtimin e rrugës së Arbrit i është dhënë kompanisë Gjoka Konstruksion, pasi sipas autoriteteve plotësonte të gjitha kushtet. Tani pritet negocimi i kontratës koncesionare, firmosja të cilës i hap rrugën fillimit të punimeve në terren. Kompania Gjoka Construction është fituesja e koncesionit për ndërtimin e rrugës së Arbrit. Në njoftimin për shtyp, Ministria e Infrastrukturës njofton se nga shqyrtimi i dokumentacionit të paraqitur në sistem nga operatori ekonomik shoqëria Gjoka Construction, rezultoi se ajo kishte paraqitur dokumentacionin teknik, financiar dhe ligjor në përputhje me kërkesat e dokumenteve të procedurës konkurruese, dhe komisioni vendosi ta kualifikojë ofertën për fazën e vlerësimit. Ndërkohë që dy operatorët e tjerë në garë, sipas komisionit të vlerësimit, rezultonin njëri me mungesë dokumentacioni dhe tjetri pa ofertë financiare. Shpallja e fituesit i hapur rrugën autoriteteve të negociojnë kontratën me kompaninë dhe menjëherë pas nënshkrimit të saj të nisin punimet në terren për ndërtimin e aksit që lidh Tiranën me Dibrën. Në prill të këtij viti, qeveria shpërbleu me bonus pikësh kompaninë Gjoka Construction. Vlera e projektit për rrugën e Arbrit është llogaritur 33.6 miliard lekë. Kompania do ta ndërtojë rrugën me fondet e saj dhe paralelisht do të ketë detyrimin për ta mirëmbajtur atë, derisa qeveria të shlyejë koston. Rruga e Arbrit ka një gjatësi prej 73.5 km, nga këto 20.1 km janë ndërtuar me paratë e buxhetit, ndërkohë që 15 km të tjerë janë ndërtuar pjesërisht. Volumi më i madh i punimeve ngelet i papërfunduar. Ndërtimi i këtij aksi bëhet sipas skemës 1 miliard euro, ku kompanitë do të investojnë vetë në vepra publike dhe do të paguhen nga buxheti i shtetit me këste. 100 banorë të zonës së Kamzës tashmë do të marrin shërbimin e urgjencës shëndetësore 24 orë në 24 në kushte moderne. Qeveria ka në plan edhe rikonstruksionin e qendrave të tjera shëndetësore në gjithë vendin. Banorët e Kamzës nuk do duhet i drejtohen më spitaleve rajonale dhe për mjekimin më të thjeshtë. Kjo pasi qendra shëndetësore në këtë zonë është gati pas rekonstruksionit dhe pajisjes me aparatura mjekësore të reja. Të parët që janë gëzuar rekonstruksionit kanë qenë vetë bluzat e bardha që kanë punuar prej dekadash në këtë spital dhe që tashmë ka filluar të reflektohet edhe tek pacientët. Në krahasim me aparaturat të tjera që kanë qenë vetëm me kobalt, kjo është gjë më e mirë dhe më e vlefshme për pacientët për ekzaminimin e radiografisë. Në vitin 2002 ku ka marrë, kjo ka qenë një karikatim total. Në kushtet e tashme. Po, skandaloze. Nuk mund të jemi shumë vështira për të punuar neve që kemi vite pune. Si nata me ditën ka ndryshuar shumë.
Ju sa vjet keni punuar? Unë kam mbi 30 vjet dhe jemi shumë të kënaqur, sidomos për ekon njerë që na bën shumë mirë, shumë derë. Po njerëzit besojë dhe shohin, ndjejnë ndryshimin. Po sigurisht ta futën, o zot do çan ndryshim, o zot çan ndryshim, kështu që u bëm dhe ne një herë mirë, kur thon. Në qendrën shëndetësore të Kamzës bëhen 2700 analiza në muaj, me perspektivën për të zgjeruar edhe me një spektër të ri ekzaminimesh, pas vendosjes së aparaturave të reja, i shoqëruar nga Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Numri 1 i qeverisë Edi Rama u shpreh se plani është për të rindërtuar 300 qendra në 4 vjet, duke filluar nga 2018, kur pritet të rindërtohen me këto standarde 80 apo 90 të parat. Pas vizitës së kryeministrit në qendrën shëndetësore vjen edhe reagimi nga Bashkia e Kamzës. Në një njoftim drejtuar medias thuhet, Edi Rama në mungesë të bilancit të investimeve erdhi sot në Kamës si struci për të riinauguruar rekonstruksionin e qendrës shëndetësore, për urimi së cilës është bërë nga kryebashkiaku Xhelal Mziu, duke qenë se punimet kanë kohë që kanë përfunduar. Në sirtarët e qeverisë Rama flen 135 projekte të propozuara nga Bashkia e Kamzës. Sa kaq, shefi i ekzekutivit e ka diskriminuar Kamzën. Është absurd dhe i dhimbshëm një diskriminim i tillë politik pasi në Kamës nuk jetojnë vetëm demokrat, por edhe qytetarë të bindjeve të majta apo bindjeve të tjera, të cilët e vuajnë këtë sjellje skandaloze të Ramës, shkruhet në njoftim. Instituti Kërkimor BMI me qendrën në Londër ka rritur nivelin e parashikimit për prodhimin e brendshëm bruto të Shqipërisë nga 3.6 në 4% për këtë vit. Si rezultati një klimat mirë për investimet vendase ndërkombëtare, prodhimi brendshëm bruto pritet të ketë një rritje, thuhet në ulëmtim, edhe për vitin 2018 parashikohet një rritje prej 3.7%. Prodhimi brendshëm bruto i Shqipërisë pritet të ketë një rritje më të mirë nga sa ishte parashikuar gjatë këtij viti dhe në vitin 2018, si rezultati një klime të mirë për investimet vendase dhe ndërkombëtare, si dhe nga rritja e konsumit të brendshëm. BMI, një firmë kërkimore me qendër në Londër, që ofron analiza makroekonomike të industrisë dhe të tregut financiar, përmirësoi parashikimin e rritjes së prodhimit të brendshëm bruto për Shqipërinë në 4% në vitin 2017, nga një vlerësim i mëparshëm prej 3.6%, citon raportin Balkan Insight. Ne tani presim që rritja të shkojë në 4% në 2017, ndryshe nga sa ishte parashikuar në 3.6%, pasi sektori jashtëm vazhdon të përfitojë nga rritja reale e prodhimit të brendshëm bruto në Eurozon, thekson BMI. Ne kemi përmirësuar parashikimin e rritjes për 2018 për Shqipërinë në 3.7%, nga 3.3% sa ishte më parë, pasi politika e lehtë monetare dhe perceptimet e ulura të rrezikut politik të mbështesin investimet dhe konsumin privat, thuhet më tej në këtë ulëmtim. Duke patur parasysh që ekonomia e vendit të jetë një bazë të fortë, BMI thekson se përveç rritjes së pritshme nga tubacioni tap dhe papunësia në rënje, Shqipëria është ndihmuar edhe nga mjedisi i jashtëm, ndërsa studimi merr parasysh normën e inflacionit dhe politikat monetare të Bankës Qendrore, ajo thekson stabilitetin relativ politik të Shqipërisë si një faktor pozitiv. Drejt për drejt shkojmë në serinë e Partisë Socialiste. Ishte një çështje që lidhet me raportimin dhe analizën e curisë së deri tanishme të procesit të zgjedhjeve në Partinë Socialiste. Siç e dini, prej datës 15 shtator ne kemi filluar një proces zgjedhjes në nivelin e parë dhe dytë organizativ Partisë Socialiste, atë të kryetarëve të organizatave, dhe më pas do të pasojë me zgjedhjen e kryetarëve të Këshillit Socialist në çdo njësi administrative, në 384 njësitë administrative të Shqipërisë. Unë jam si sekretari i përgjithshëm shpreh kënaqësinë për ecurinë e deri tanishme. Nesër ne do të kemi edhe kryetarët në nivel bashkie të Partisë Socialiste për një raportim dhe identifikim më të detajuar të problematikës që kemi hasur përmes ecurisë deri tanishme të procesit. Po ashtu, ka pasur një raportim edhe për ecurinë e deri tanishme të një prej veprimeve më të rëndësishme politike tona, qoftë si Parti Socialiste, qoftë si grup parlamentar, por dhe qoftë si qeveri, atë të bashkëqeverisjes me njerëzit, e dua t'ju them që kryesia e Partisë Socialiste ka mandatuar Elisa Spiropalin që të jetë koordinatorja kombëtare e bashkëqeverisjes me njerëzit,
për të vijuar punën intensive që sapo e kemi nisur të komunikimit në çdo cep të Shqipërisë me këdo që është i gatshëm të bëhet pjesë e kësaj aleance të madhe të bashkëqeverisjes për Shqipërinë që duam. Dhe po ashtu dua të komunikoj me ju që kryesia e partisë shprehu qoftë vlerësimin për punën e deri tanishme, por dhe besimin e madh që kolegja jon Blerina Gjylameti të drejtoj Partinë Socialiste të Tiranës për këtej envie. Faleminderit. Blerina Gjylameti pra zëvendëson Sajmir Tahirin në drejtimin e Partisë Socialiste të Tiranës. Është ky lajm që sapo ka dhënë kryegrupit grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla në mbyllje të mbledhjes së kryesisë që ka nisur në orën 18 në selinë e Partisë Socialiste. Ne do të vazhdojmë me të tjera lajme. Të vjoj me të tjera lajme, autobusët rreth qytetit të Vlorës dhe Kamzës thyen rregullat e vendosura nga Bashkia e Tiranës dhe kryen transportimin e udhëtarëve deri në qendër të qytetit. Urdhri i nxjerr nga Bashkia nuk po zbatohet, megjithse janë gjobitur disa herë. Autobusët në qendër të Tiranës ndikojnë edhe në trafikun e kryeqytetit. Trafiku në unazën e vogël të Tiranës prekohesh është një dukuri normale. Por një faktor ndikues në këtë mbingërkesë janë dhe autobusët urban të bashkive Kamës dhe Vorë, të cilët në shkelje të rregullave penetrojnë deri në zemër të kryeqytetit. Dy linjat rreth qytetit, ajo e Bërxullës dhe ajo e Paskuqanit, vijojnë të vinë deri në qendër të Tiranës, pavarësisht se Bashkia e Tiranës ka nxjerrë këtë urdhër për mos lejimin e tyre dhe mosmarrjen apo lënien e pasagerëve në qendër të Tiranës. Këto dy linja pavarësisht se janë njohur me urdhën e ndalimit që Kryebashkiaku i Tiranës ka firmosur marsin e këtij viti, kundër stacionimit të tyre në Tiranë, ato ende vijojnë të kryejnë transportin e udhëtarëve të pashqetësuar. Ky është një prej autobusëve të licencuar nga Bashkia e Kamzës për të bërë linjën nga qendra e bashkisë drejt njësive administrative dhe sipas licencës, kjo linjë duhet të kthehej në zonën e Ministrisë Mbrojtjes, por jo vetëm që nuk ndalon aty, por ky urban merr pasagerë në çdo stacion të miratuar nga Bashkia e Tiranës për linjat qytetëse, derisa mbërrin në qendër të Tiranës pas Pallatit të Kulturës. Linja e Paskuqanit dhe e Bërxullës janë linja rreth qytetëse, të cilat kanë itinerar të përcaktuar për lëvizjen e popullatës nga një njësi në tjetrën brenda një bashkie, dhe ndryshe nga linjat qytetëse të Tiranës, ato nuk e njohin abonenë e qytetarëve të kryeqytetit. Urdhri i firmosur nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, 6 muaj më parë për të rregulluar këtë anomali në qytet, ngarkon me përgjegjësi për zbatimin e saj Policinë Rrugore, Policinë Bashkiake dhe Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit. Ky e fundit ka marrë disa herë masa ndëshkuese për këtë kompani, duke vendosur gjoba, por me sa duket, vlera e tyre nuk i shqetëson këta operator që shkelin urdhra dhe shtojnë trafikun e kryeqytetit në dëm të qytetarëve. Tirana do të marrë nga eksperienca holandeze në menaxhimin e ujit. Memorandumi i bashkëpunimit u nënshkrua në Amsterdam, ku Kryebashkiaku dhe drejtori ujësiellësit ndodhen të ftuar në javën ndërkombëtare të ujit. Kryebashkiaku Veliaj theksoi se kjo marrëveshje shënon fillimin e një bashkëpunimi të gjatë për shkëmbimin e përvojave më të mira në fushën e shfrytëzimit të burimeve hidrike dhe për zhvillimin e qyteteve. Veliaj zhvilloi takime edhe me përfaqësues të biznesit në Holand, të cilët i ftoi të investojnë në Tiranë, teksa e njoh ata me avantazhet konkurruese që ofron kryeqyteti shqiptar për zhvillimin e sipërmarrjeve. Ndërkaq me ftesë të autoriteteve drejtuese të Universitetit Erasmus të Rotterdamit, Veliaj prezantoi para studentëve dhe të ftuarve transformimin që ka psuar Tirana në këto 2 vite dhe vizionin e tij për të ardhmen. Kolegji Universitar Luarasi ka ndërmarrë një nismë për t'i thënë jo gjuhës së urrëties në politikë dhe në ditën e dytë të kësaj nisme, bashkë me Majlinda Bregun dhe Eduard Shalsin, u diskutuar për një formë ligjore për t'i vënë barriera përdorimit të kësaj gjuhe në politikë. Kolegji Universitar Luarasi ka ndërmarrë një nismë për t'i thënë jo gjuhës së urrëties në politikë. E në kuadër të kësaj, në ditën e dytë të kësaj nisme, u diskutua për një formë ligjore për t'i vënë barriera gjuhës së urrëties në politikë. Në komisionin e përbërë nga rektori Arben Malaj, ish deputetja Majlinda Bregu dhe Keti Mehmetaj,
Një marrëdhënie e shëndetshme, cila do qoftë ajo, interpersonale me të dashurin, me shokun, me mikun. Krimi i këtij komisioni mbikëqyrës u realizua me qëllim raportimin e gjuhës së urrëties. Bregu tha se i pëlqen kjo ide dhe iniciativë jo vetëm për angazhimin në politik, por edhe për faktin se studentët e Luarasit kanë prekur një nga problemet kryesore që vjen bashkë me zhvillimin e shoqërive. Ju keni më shumë akses për të shprehur. Gjitha platformat digjitale i japin mundësi gjithkujt që të shprehet. Por se sa kjo respekton pastaj rregullat e komunikimit njëkohësisht dhe se sa kjo është liri fjale, këtu pastaj ka një pikpyetje të madhe që besoj se nuk është vetëm e jona. Unë nuk them që e keqja më e madhe e këtij vendi janë politikanët. E keqja më e madhe është manipulimi që një pjesë e mirë e politikanëve ka vendosur të bëjnë me misionin e tyre, duke u shfaqur ndryshe nga sa janë, duke shitur gënjeshtrat për të vërteta. Kreu i Komisionit Parlamentar për Veprimtarit Prodhuese, Eduard Çalsi, inkurajoi studentët e Kolegjit Universitar Luarasi që të përballen me të vërtetën. Unë kam konstatuar, paktën në shumë raste në parlament dhe në komisione, që ka një korelacion të drejt për drejt midis paaftësisë për të lexuar dhe për të kuptuar dhe agresivitetit. Sa më i lexuar të jetë një njeri, aq më pak agresiv është. Sigurisht ka raste që edhe ne kemi dalë jashtë vetes, nuk kam bërë asun përjashtim. Përbëm dhe një sekret, raste kur të parë që më kërkonin llogari, mbas një debati televiziv ishin pritët e mi, ishte familja ime. Ku thoshe nuk është ky djali që ne kemi edukuar. Nuk është që shpeshherë na është dashur po dalim edhe jashtë vetes në politikë. Ky projekt vijoi me workshop, konsultim me ekspertët, votim si dhe konsultimin e projekt ligjit më të mirë për finalizimin dhe nënshkrimin e kontratës. Nuk kemi shoqëri. Banorët e Krujës ndjehen të kërcënuar nga ndotja masive e ajrit nga aktiviteti që ushtrojnë guroret dhe fabrikat e çimentos, të pozicionuara shumë pranë banesave. Ajri ndotur ka çuar në spital shumë prej banorëve, të cilët thonë se po ju shkatrohen edhe prodhimet bujqësore. Jo vetëm që nuk ka pasur përmirësim të situatës prej 2 dekadash, por ndotja e ajrit është rritur ndjeshëm çdo vit në qytetin e Krujës. Rreziku me të cilin përballen çdo ditë banorët është tepër i lartë, pasi fabrikat e çimentos dhe guroret shpërndajnë atmosferë sasira të mëdha plurash e gazra helmues. Banorët ndihen të kërcënuar nga ndotja e lartë e ajrit, por janë të shqetësuar edhe për prodhimet bujqësore, pasi burimi me të cilin ushqehen po shkatrohet. Ti me hyrjen e demokracisë filluan të çeli që ato lulet në pranverë, gurore, punët e guroret janë bërë para shumë pranë qendra urbane. Çdo mbrëmje na vjen erë keqerës edhe gomave te ne. Ne na shkotrojnë të pyet. Tym të djek kapërtona mashinash, të djek qërto bët ty me njegull, as nuk bën rrushi, as nuk bën mkallamoshi. Që të të ushtru për ti në spital, edhe jenë smunje kanceroze. Këtu të vdek njerëzit para kohë. Sa heri me në ku, për kush për të varë. Mjekët pohojnë se rastet e reja të sëmundjeve të shkaktuara nga ndotja e ajrit janë shtuar së tepërmi vitet e fundit. Me shtimin e grimcave të pluhurit në ajrin që ne thithim, janë shtuar shumë dhe rastet e reja të sëmundjeve pulmonare, duke përfshitur nga alergjit, bronchitet, bronhopneumonit, intersticiale dhe azmat bronkiale. Gjithashtu, me këtë ndotje, vjet re edhe një shtim i riakutizimit të rasteve të vjetra, duke bërë që numri i popullatës që vuan nga këto sëmundje pulmonare të jetë gjithnjë në rritje. Kjo bën që edhe pacientët të vuajnë, po të rritet edhe kosto e shërbimit, si thosh, edhe kosto e mjekimit të tyre. Edhe pas thirrjeve të vazhdueshme për ndërhyrje, heshtja e institucioneve vijon prej vitesh. Kemi disa herë që kemi denoncuar. Na ishte një herë një ministri mjedisi që para 12 vjetësh, 13 vjetësh, 15 vjetësh, 3 vjetësh ka dhënë leje abuzive për shkatruar këtë ambient, për shkatruar këtë mjedis. Vetë po shofish numrin e grobave të qenë, po shofish numrin e guroreve, po shofish fabrikën e çimentos, e cila me sufrin që shtiron në kontakt me ajrin, shtiron vetëm aksidin sulfurik, atëherë do të shohësh se çfarë ndodhet mjedisore. Nxitja e turizmit ka qenë arsye e takimit që Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi zhvilloi me përfaqësuesit vendor në qarkun e Lezhës. Ministri ju kërkoi përfaqësuesve të pushtetit vendor që të nisin nga puna për të përgatitur për sezonin e ardhshëm turistik. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi ka zhvilluar një takim me operatorët turistik dhe përfaqësuesit e pushtetit vendor në qarkun e Lezhës
Në takimin e zhvilluar në Shëngjin, ministri tha se po punohet për hartimin e një projekt ligji, i cili synon të nxjisë investimet elitare në fushën e akomodimit. Ky ligj parashikon përjashtimin nga taksat për 10 vite të hoteleve me 4 dhe 5 hyje që do të ndërtohen pas janarit të vitit 2018. Mungesa e shtretërve në plazhet tona klasike na bën të punojmë dhe të mendojmë dhe të projektojmë dhe tashmë dhe të miratojmë një ligj në parlament që krijon lehtësira fiskale për gjithë ata të cilët do të investojnë në struktura akomoduese të niveli elitar. Të gjithë ne që jemi institucionet shtetërore, së bashku me operatorët, së bashku me posejduesët e strukturave hoteliere, për të përgatitur sezonin e ardhshëm, të gjithë së bashku, në të gjitha aspektet, për të shtuar turizmin dhe paketën turistike jashtë sezonit. Përfaqësuesit e pushtetit vendor nxorrën në pa problematikat me të cilat hasen zonat turistike, si dhe nevojën për një mbështetje më të madhe nga pushteti qendror. Turizmi është një ndër sektorët me prioritetin më të madh nga ana e qeverisë për zhvillimin ekonomik të vendit. Shqipëria vion të mbetet vend tranzit për klandestinët e ardhur kryesisht nga vendet e lindjes mesme. Drejtori i kufirit dhe emigracionit në Gjirokastër, Manol Damaj, tha se mbi 100 shtetas të huaj kanë kaluar kufirin në mënyrë të palishme vetëm gjatë muajit tetor. Mbi 100 shtetas të huaj kryesisht nga vendet e lindjes së mesme që kanë kaluar kufirin në mënyrë të palishme, janë ndaluar nga efektivet e drejtorisë së kufirit dhe emigracionit në Gjirokastër vetëm gjatë muajit tetor. Po jemi ka ardhur nga vetë drejtori i kësaj drejtorie, Manol Damaj, gjatë një deklarate për shtyp. Bashkëpunimi me palën greke dhe mbështetja e organizatave të ndryshme që kontribuojnë me ndihma konkrete në ushqime veshmbathje, sipas drejtorit Damaj, zën një vend të rëndësishëm në trajtimin e situatave me protagonist klandestinët e huaj. Drejtoria e kufirit e Gjirokastër ka një bashkëpunim të vazhdueshëm dhe korrekt me homologët grek për parandalimin dhe goditjen e krimit ndërkufitar, kryesisht për trafikimin e lëndëve narkotike dhe qenëm njerëzore, ku në më shumë raste të goditjes së trafikimit të lëndëve narkotike është dhënë informacion nga ana jonë. Edhe në drejtim të kufirit jeshil, jemi në koordinim të plot me palën greke për manovrimin e shërbimeve me qëllim mbylljen e drejtimeve me risk në të dy anët e kufirit, në stacionet e policisë kufitare Kakavi, Sopik dhe Çarçov. Edhe pse numri i klandestinëve që hynë në mënyrë të palishme në kufirin shqiptar ka shënuar rritje, vetëm një pjesë e vogël e tyre pranojnë azil. Pjesa më e madhe kërkojnë të rikthehen sërish në kampet greke për të ritentuar kalimin e palishëm. Shqipëria vion të mbetet vend tranzit për klandestinët e ardhur nga Siria, Algjeria, Pakistani, Libia e deri Nigeria. Destinacioni kryesor i tyre janë vendet e Europës perëndimore, ndërkohë që legjislacioni shqiptar nuk parashikon masa ndërshkuese për kalim të palishëm kufiri. Mbyllja e të gjitha njësive të therjes në qarkun Dibër ka bërë që biznese të kenë probleme me furnizimin me mish të qytetarëve. Tregtarëve u duhet që kafshët i theri në Lezhë dhe kjo kosto e shtuar i ka detyruar të rrisin çmimin e mishit me 100 lekë. Në të 4 bashkitë e qarku Dibër aktualisht nuk funksionon asnjë njësi therje kafshësh. E vetmja njësi që ishte mbajtur hapur deri tani në Dibër është mbyllur me vendim të autoritetit kombëtar të ushqimit për mos plotësimin e kushteve. Tashmë të gjitha bizneset që operojnë në këtë qark duhet të udhtojnë drejt Lezhës për të bërë therjen e kafshëve e më pas të i tregtojnë në qytet. Tregtarët thonë se që prej nisjes së fushatës kanë patur problem furnizimin me mish të klientëve. Këto peripeci kanë detyruar tregtarët të rrisin çmimin e mishit me 100 lekë. Po vështirësitë janë sepse ne marrim baktit që këtu dhe qemi thajnë në Beshkopi. Tash është mbyllur për territori e Beshkopisë, thonë shkoni në Lezhë. Për efekt saj ka është rritë dhe çmimi, e kështu vështirësi ka gjatë rrugës, çmimi sa më i ulët më shumë kemi punë. Tash s'kemi ç'bëjmë dhe ne. Probleme me furnizim të qytetarëve me mish ka edhe në 3 bashkitë e tjera, Dibër, Bulqiz dhe Klos. Subjektet e mbyllura nga autoriteti kombëtar i ushqimit nuk mund të rrisin aktivitetin pa plotësuar kushtet e përcaktuara me ligj.
Jepet lem të mira e fundit të regjisorit dhe dramaturgut Mihal Luarasi. Homazhet për nder të tij u mbajtën në mjediset e teatrit kombëtar, ku kanë marrë pjesë atje shumë miq, kolegë dhe bashkëpunëtor të regjisorit të njohur. I është dhënë lëm të mira e fundit regjisorit, dramaturgut e publicistit të njohur Mihal Luarasi, një prej figurave më të shquara të teatrit shqiptar, i cili u nda nga jeta këtë të hënë. Të shumt kanë qenë të afërmit, miqtë e kolegët, por edhe personalitetet e rëndësishëm që kanë marrë pjesë në omazhet për nder të tij në teatrin kombëtar. Nostalgjia e hershme, qoftë e adoleshencës, qoftë e rinjve, shumë e madhe. Ishte një mënyrë që adoleshentët asaj kohe, të rinjtë asaj kohe, jetonin me krijimtarinë e këtyre njerëzve të mëdhenj. Marrëdhëniet tona kanë qenë shoqërore, familjare. Ishte një regjisor i një kalibri të lartë profesional, që pati fatkeqësi edhe personale dhe familjare që u ndëshkua për një kryevepër. Këtu më ka pru pikërisht kjo nostalgji. Një artist i madh, megjithatë veprat e tij them që do ngelen. Një jetë tepër komplekse, mirë po forca e artistit të tregoj vetën deri në fund. Me veprat e tij, me shkrimet e tij, me shqetësimet e tij, kishim mik. Mihal Luarasi i kriju studimet e larta në Akademinë e Arteve të Teatrit dhe Filmit në Budapest të Hungarisë. Vepra e parë që e ngjiti në skenë ishte Tragjedia e Shillerit, intrigë dhe dashuri, e cila korri një sukses të jashtëzakonshëm, duke qëndruar në repertor të teatrit për 7 vjet dhe u luajt pothuajse 300 herë. Luarasi ka botuar një sër shkrimesh mbi teatrin në shtypin hungarez dhe atë shqiptar. Regjizori u nda nga jeta në moshën 88 vjeçare. Skulptori Sadik Spahia sjell në ambientet e turbinës ekspozitën e tij Vox Machine, i cili i ka shndërruar objektet industriale duke i shndërruar në instrumenta që lëshojnë tinguj. Një numër makinerish industriale janë shkëputur nga funksioni i tyre fillestar, pranë ish fabrikave të ndërtuara në vitet e regjimit komunist dhe përmes ndërhyrjeve të artistit Sadik Spahia, kanë përftuar trajta animiste. Spahia i ka rikuperuar këto objekte duke i shndërruar më pas ato. Është një punë e gjatë kërkimore për të sjell afër publikut një kumpt i cili shqetëson shoqërinë shqiptare sot, por ta sjell në një formë alternative. Natyrisht kam pas pyetje karshivese se ma duk vetja ka herë sikur baja stop disa gjëra që po humnin në një humbëtyr të padukshme. Duke parë që këto objekte e kanë një vlerë, e kanë edhe shans të fundit për të kënu këngën e tyre. Në bashkëpunim me kompozitorin Haik Zarian dhe koreografin Gjergj Prevazi, Spahia i jep zë objekteve duke i shndërruar në instrumenta që lëshojnë tinguj. Ndaj edhe kjo ekspozit instalacionesh ka marrë emrin Vox Machina. Janë organot që ne i shohim nëpër kisha që prodhojnë tinguj. Madje unë shpresoj shumë që këto tinguj në mungesën e asaj që ne po ja shtojmë me rastin e kësaj ekspozite, do t'jenë real, kur këto objekte do t'jenë në terrenin real, ku do jetojnë sa të kenë jetën. Vox Machina e Sadik Spahis në ambientet e turbinës, e kuruar nga Edi Muka, është konceptuar si një ekspozit strukturash industriale, që mbartin me vete procese të tjetërsimit. Dhe me këtë lajmë kemi mbritur në fund të edicionit qendror informativ. Për shumë të klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atë lajmet më të fundit, drejt për drejt, mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.